Leje për punë. Duhet ose të kërkoni azil dhe të bëni, po po, po do iki, mos ki merak. Dhe të bëni ë uh, A? Jo, tha Rama ik. Tha Rama ik, se duhet në këto raste gjithmonë na duhet një hudhër, edhe sikur mos na vijë duhet ta sajojmë. Ë Pra, ose duhet kërkoni azil, edhe të sajoni historira, sikur keni një persekutim e ku di unë, ose ose duhet të rrini fshehtas, dakord me dakord, mos faleminderit, shumë faleminderit për solidaritetin, po Shumë faleminderit për solidaritetin. Po për mua unë do shqetësohesha sikur të mbaronte gjithë kjo dhe mos dilte ai zëri i të mbyturit në kënetë që thotë ai duke u myt, thotë Rama ik, e kupton? Unë këtu në këmbë me ju këtu, ai tek pullët. Ë uh...